Suria, El Insan, Medina se, 30 e një vargje, Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit. Val, a nuk ka kaluar një periullë kohore, kur njeriu nuk ka qenë qenje e denjë për të përmendur? Në të vërtet, ne e kryuam njeri unë nga një pik farë e përzirë për ta sprovuar dhe e bëm që të dëgjoj dhe të shokë. Natyrisht që ne i treguam ati rrugën e drejtë, që a i të jetë ose mirë njohës, ose mos mirë njohës. Pa dyshim, ne kemi përgatitur për jo besimtarët, zingjir, pranga dhe zjarë flakrues. Sigurisht ndershmit besimtar, do të pin në gjenet, kupa me pije të përzier me kafur. Nga burimi që vetë më robët e Allahut pin dhe të cilin mund të qojnë nga të duan. Ata e zbatojnë premtimin dhe i friksohen ditës e kiametit, të meri i se cilës për hapet gjithkund. Ata i ushqejnë të varfrit, i jetimët dhe të zënë të robë, edhe pse vetë janë nevojtarë, duke thënë, ne ju ushqenjë vetëm për hirë të zotit, për këtë nuk duam shpërblim e as falenderim. Ne, i frikësohemi zotit tonë Në një dit të ashpër Që do t'i bëj fytyra të jenë të vrejtura Por Allahu Do t'i ruaj ata Nga t'merët e asaj dite E do t'u jap shkëlqim dhe gëzim Dhe për durimin e tyre A i do t'i shpërblej me gjenet Dhe pet ka të mëndafshta Të mbështetur në divane Ata nuk do të t'ken as vapë dhe as të ftohët. Hija e pemëve të ti, gjenetit, është afer mi kokat e tyre, ndërsa frutat e tyre do t'i ken afer sa t'i arrin me dorë. Aty do t'u shërbehet me entë argjendta dhe kupa kristali, kupa të te me argjendi, madhësinet të cilave do t'a zgjedhin si pas dëshirës. Aty do të pin gota me pije të përzier me gjenë prej një burimi të quajtur selsebil. Atyre, do të shërbejnë djem për herë të rinjë që kur i shikon të duken si margaritar të shpëndar. Nga do që të hedhësh sytë, do të shohësh lumni dhe një mbretëri të madhe. Ata do të jenë të veshur me pet katohola më ndafshi të gjelbër dhe me armach më ndafshi të trash, të stolisur me byzylyk të argjend. Zoti i tyre do t'u japë të pin jap pije të, të pastër. Ky do të jetë me të vërtet shpërblimi juaj. Për pjekje tuaja do të jenë të pranuara. Në të vërtet, ne ta kemi shpalur kuranin ty hap pas hapi. Prandaj, ki durim për vendimin e Zotit tënd e mos dëgjo as një gjunahqar apo jo besimtar prej për e tyre. Përmende emrin e Zotit tënd në mëngjez dhe në mbrëmje. Në një pjesë të natës, bëj seqde ati dhe natën, falju gjatë ati vërtet që jo besimtarët e duan jetën e këtushme dhe nuk e përfilin një dit të vështir që do të vij. Ne i kryuam ata dhe u aforcuam strukturën, por nëse duam, i ndërojmë plotësisht me të tjerë si ata. Në të vërtet, kjo është këshil, pra ndaj, kushtë doj, letë ndjekë rrugën që e shpije të zoti i ti. Por ju, nuk mund të dëshironi, përveç se me vullnetin e Allahut, a i është vërteti gjithdishëm e i urt. A i pranon në mëshiren e vetë këtë doj, ndërsa për keqë bërësit ka përgatitur një dënim të dhemshëm.